Horoskopi ditor për datën 5 qershor. Në Publialp, abononi në kanalin tonë YouTube për të ndjekur të parët zhvillimet astrologjike. Dashi, debatet me një person dembel do t'ju shpërqendrojnë. Ju gjithmonë keni qenë një person punëtor, kështu që do të konfuzoheni kur t'keni përballë dikë që bën minimumin e duhur. Pavarësisht se sa shumë për mund përpiqeni të justifikoni atë që nuk mund të ndryshojë dikush, atëherë do të jetë diçka e gabuar dhe bardhë mbi shpatullat tuaja. Dimi, përpjekjet për të bërë një punë të vështirë është t'i bini murit me kokë, thjesht mund të ndaloni duke bërë punë vetes, bisedoni me punëdhënësin tuaj rreth një situatë të caktuar. Binjakët, do t'jetë vështirë të rezistoni sharmit dhe zgjuarësisë të një kolegu të ri para se të përfshini në ndjenja vëzhgoni sjelljen e tij. Kërkoni për backgroundin e këtij personi. Gaforja, rënja e buxhetit familjar do të jetë paksa e vështirë, por do të jetë një situatë e cila do ju japi forcë. Kjo ka ndodhur më parë, por ekonomit do të sillen probleme në pasurit e mëdha. Luani, ju dëshironi të sjeroni një kishkuptim, por thjesht nuk është e mundur. Personi me të cilin do përballen është iracional, kështu që apeli juaj për logjik do të bjerë në vesh të shurdhët. Virgjëresha, është shumë e rëndësishme të tregoni të ndershëm për situatën tuaj financiare. Nëse një mik ju fton për një udhëtim të shtrenjtë, tregojeni me sinqeritet se nuk mund të shkoni sepse doni të kurseni para. S'ka nevojë për detaje. Peshorja, është koha të tregoni fuqitë tuaja, mund të duket sikur jeni avokati dikujt dhe nuk mund të mbroheni vetë. Nga krahu tjetër, do të jeni të njëanshëm në lidhje me rreziqet tuaja. Akrepi, një individ antipatik dhe mendje lehtë po ju shkakton të lashe. Ai nuk e pëlqen qasjen tuaj të apasionuar të punës dhe pse stilet tuaja janë të ndryshme, nuk ka pse të konfliktoheni. Shigjetari, mungesa e përgatitjes do të dëmtojë reputacionin tuaj, me shumë mundësi nuk keni pasur mjaftueshëm kohë, informacione dhe burime për të përfunduar në mënyrën më të mirë në projekte. Britsjapi, nuk ka dyshim që keni përjetuar një seri zhgënjimesh të tmerrshme, jepini vetes shansin për të ringritur. Merrni disa ditë pushim, vendosni përgjegjësitë familjare në plan të dytë dhe mendoni vetëm për anën tuaj të brendshme. Ujori, është e vështirë të dim se kujt i besojmë, duket sikur ndihemi ndonjëherë të tërhequr në drejtimet e kundërta. Si person që mbështeteni gjithmonë tek logjika për të marrë vendime, ndonjëherë duhet të injoroni intuitën. Mos e bëni këtë në këto momente. Peshit, ndihni të kufizuar, në vend që të përqendroheni tek limitet tuaja, bëni disa përpjekje për të zgjidhur këtë problem. Shqyrtoni gamën e mundësive dhe nëse jeni të pakënaqur me një lidhje, shkoni merrni këshillimin ose ndauni.